vini në kanalin tim, unë jam Angela dhe sot si që shikoni kemi një vlog të ri. Erba. Harua liplajterin tim, është e regana, se adhuroj. U bëra gati që ku do shkosh ti karafile do thuash, do ik te Ana të pim kafe që këne më njësit. Ndërko Ana nuk punon me ati ku punon të, këshu që do ikim të shpia Anës edhe do i mërë me vete, do shikon. Po ndroj gjupin njërës se bente shumë vap, të bente shumë vap. E biles po marë në gjaketën e burit, qa buri, kroj e duke na parë. Se i mja ishtë është për të larë, do me thënë është larë, po është për të tharë. E, në ushe me ndove që do të lerë pas nek, mami. E, se mami ketë se do i ki do me lerë ma pas nek, cunë me mi. Jeni, prezi, vjeni, jeni, ja dhe të. Bravo. Ok, mo lajshë po di gjoj edhe unë, po vi, sa hiren makinë, ok? O njërës, ta një që po e di gjoj këtë kangër në Elvanës. Qërë është kunadër, e cërri e këndoj gjithë ditën edhe nuk e kam i den qërë është kunadja. E, ka që, thjesht ma shkura një qërë është kunadja. Ta një, mirë për kohë. A, e kam qërë, si gjithmonë, si gjithmonë. Hajë më mirë është. Për shëndet njërësit re. Ciao. Qarë njërëzve, i thashë po vite shpja jote që nuk kema në lavanderit, që do pyesëm pastaj. Kështu që po ikëm të pim një kafe këtu të lagja anës. Të lagja ime, të është e hera parë. Lagje vdekur. Edhe ime vdekur është, nuk është me mirë, jo. Lasha stare, i nga bërë si la roft kjo lagje. Nothing could ever keep us from partying, leaving this romance behind. But now you're gone and all I have is, all I have is time. Hajde, vazhdo, jepi! Ke siguracion të pakten të marrëm na i lek? Jo, atere lere, mos u hitë se ko dërgjojmë lek për varime, për gjara. Po vi Nikon, atere, Nikon e ka. Okej, Nikon do vim dhe hedhëm atere. Dhe vi Nikon me Klajdi, a një shvetë të zekë. Klajdi s'ka siguracion, Nikon vetëm dhe hedhëm. Një vetëm Nikon shka. Ja ku e kanë frumër njërës, ja! Ja, shikoni! Në Maldive! Gjetëm e ne një vend të lodhë, pak qeshë, më pak i lodhur se vendet të tjera, e thamë hajde po shkojmë. Njërësit se po më shofën, po s'ka problemre le të shofën. Ku po shkoni re, qëllëpsira? Uj, fluturovi! Fluturovi re! Mos ja fut kotë! Qot, papera tjetër, ku jetë? Ku deskas me, ku deskas, se nuk të bejtëze. O, fluturovje dhe kjo shime, që se të bukura. O, shqit që po bejmë, po mbajnë atë shkopin. Që janë këto mindë këshure? Nuk janë mindë. Janë tre. Janë tre, nuk janë mindë, janë kastoro. Dhe kastori. Jo. Qërë jetë ti të keqen teta? Kamarat e drurin aty edhe po e hanë. Ciao, ciao. Plasa, ben një super vav, vidiqa, edhe tani, edhe më kanë arritur dy pako, e nuk e ditë shkojtë marë pakot njerë, apo te i këte lulushja ime. Ku është cuni, mami? Ku është cuni ime? Ku është cuni ime bukur? Ku është zemra ime? Ho, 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 ku së më në gëzua mua të këtheba? Do dalëm, do dalëm. Tani, tani, e lo, këtani. Ku është pa më vjen, ma? Ku është pa më vjen? Do në topin, do në topin. Dhe në topin, shpetë është kamerë e topin. Jeni, jeni, bravo Lucia ime. Vaj të lajmë kanë trepë në mami. Vaj, ashtu, bravo, bravo, vaj, vaj. Vaj, bravo, cuni. Bravo, cuni, që s'kom vetë, bravo. Vem këta këto, e du lajmë kanë këtë neve. Këtë vajmë i të pastër. Ka e dhërë njërë zorë për punët e shpis. Për para do vetë zjej fa panxar. Baby girl, you're so fine. I can't get you off my mind. Oh girl, nah, nah. Oh girl, nah. Panxari nuk është bërë akoma. Qyqo, do vej dy veska. Baby girl, don't need to flex. This is the rhythm and you do all the rest. Oh girl. Isha që isha në kemp, hoda plerat e për i këtë marrë një ginseng tjetër. Pse jo. Vado. Grazie. Okej.
e mora. Lloj njerëz të marr ginseng sepse çumshi cappuccinos të fryn. Edhe ato kile që ka marr nuk po i heq dot për mazalla, për mazalla. Edhe ja kam fut me ginseng tani. Të vezët sa të kem filluar që po zihem. 3 minuta, 4. Mu ben gati edhe veska. Presin atë panxarin të bet. Klajdi ka ikur që dje që ishte martë. Edhe sot po kthehet në shtëpaj. Mërzitëm shumë vet. E mirë veza, ka edhe proteina. Po ha vesë, s'mund ha patatina. Duhet të bej, si kur është gjëja me mirë që ekziston në bot. Fake it till you make it. O jeta. O buro. E zemra. Qa ore vjen ti sot? Em në ora gjash, një se gjesh. Gati edhe panxhari. Gjysmën e njerës nga të dyja që zjeva mora. Ka që do me them pak ash. Vura pak limon, kryp, vaj e bet. Hani panxhari njerës se ju ben mirë e te gjaku. Si mami ime po flasë. Si ka mundësi që nuk kanë zirë një qokolat që të heqkile? Hanë qokolat edhe bjerë më pe. Si ka mundësi? Unë duhet të mendoj të gjitha. Mua prisni për çdo investim. Jo investim. Për çdo... invention, duat të them. Po nuk e di si quhet invention në Shqipëri. E pat sa bukur fillovi video me diell, ju thash plasëm vape kënde ande, edhe tani vendosi t'ja plas një shi. Nuk e di po duket që është opa, e kapa në kamera. Wow! Do ja plas shi. Nuk ja ka plasur, por është gati për t'ja plasur. Mirë që nuk lava xhamat sot. Shyqyr. Kujse si çuni më i bukur në botë. Kujse zemra ime. Kujse s'lëcje me bukur. Po të prish rehatin. Kujt janë bërë mustackat e barda. Kujt po më plaket mua para kohe. I mbysni edhe ju qenë ka tuaja me puthje. Ja bëni ju qenë ka veta e kësu. Duhet të bëjtë sa dzukine në furë. Do në thua është i qërë janë këto. Si që në të kungull, kungull. Këzën më ka ty, thua që janë prish. Nuk e di. Ti presim t'i hapëm njërësi dhe jem brenda. Tani thosht atje ti pres feta. Kështu, base, supozoj, si jam e sigur. Dhe pres dorën unë. Sikur po m'del me e hol kjo, po jam marrë dorëre. Pak vaj. Ka një unë vura shumë, po hajde. Pak krip. Pak piper. Pash një internet që thoshte gjysëmore me 35 minuta, nuk e kam bërë asë një herë, që nuk e di si do dalë, nuk e di për e bëra mirë, nuk e di për e bëra gabim, do shofëm. Po me që thoshte që do aqe dhe orës 6, ta shti veqë ta një që kur të vika të Klajdi. E dhe pse nuk besoj që do i hajë Klajdi vetë, do i hajë prapë së prapë, sa ti ti kam zërë me shpule, ka edhe panxarë. Kam edhe dy veza koma, kam e spinaqë, të shofëm mirë si do dalën këto. Erdi kolona! Sa buri! Sa! Inshallah, janë bërë, duken të bërë. O buro, qa kja tyre, qa t'ka shit grue ajo të biznes rumare, orë taj. Marëm ti ma të ndë? Ka do në të marëm? Marëm ti. Ok, njërës kisha blerë një bluzë në të përdorurat, një Chanel, që e kisha gjetur vintage. Brenda orës që e karikova të sajti u shit. Biles kur e shita, më shkroj të një tjetër e më tha që po e anullove shitin atit që e ke dhen, do t'i japun më shumë lek. Po nuk e bëra këtë gjëtë se duat t'jem njeri korekt. Kështu që tani... Jemi në përgjësine korekt si njerës. Jemi në përgjësi që atë bëjmë. Tani, do qëjmë pakon, edhe do marrë me dy pako që kanë arritur gruas. Do me thënë, atë që kemi arë gjuhi, kemi investu për para. Në marrë një janë. Na, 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 na. Qërë, sa të vëtë s'këllëqoj unë, sa të ndaja marrinë mua ortaj. Supermarket check! Të vem njerë mishin të bëj. Ulala! Mos më thoni që nuk kanë grirë, nuk kanë grirë. Si do e skuqë unë tani këte gjënë këshu? Do i vede pak uj këshu. Do i mbëm edhe nga lartë. It's unboxing time! Turu tu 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 tu!
I dini ato pantalonat e lëkurës që ka marrë. I kisha marrë në Asus, ja kam treguar të një holi, janë të zeza, janë nga marka Mango. Edhe desha edhe këtë ngjyrën. Ja, kështu me dritën duket më mirë. Është një kafe patlixhan kjo. Edhe te Asus që kisha bler të tjerat, to me uli e kishte maksimum 25 euro dhe nuk ishte më në mundin tim. Edhe unë i gjeta te Vinted, edhe i mora vetëm për 10 euro. Një fustan super ekstra i gjatë. Është kjo këtu pattern, që nuk ka vaja se më ka pëlqyer donjëherë kush e di sa, po mendova me Dr. Martin se do jetë shumë bukur. Është pak si copë trashë e desha për këtë periudhë për në dimër. Edhe super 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 e gjatë deri në fund. Është nga marka Zara. E mora me 6 euro. 6 euro. Tani për të larë këto. Të larë me tavolinën që vurim gjërat sipër. Ju bëj një mini supermarket haul, ndërko plup. Dëgjohet mishi që po bëhet gati, njerëz s'kam çat bëj. Dy bananka, njoftojnë. Lule shrytet sepse si do kaloj nata. Ca gjara për mos ngrënë çokoladat. Disa ullin sepse na kishin mbaruar. Një furçë dhëmbësh, ishte edhe me ulje, kështu që mora. Klajdi ka filluar hansi snack, kështu fruta të thata edhe gjara të këtillat. Edhe dy maska me që ishin ofertë, një për fytyrën, një për sytë. Ja darë ka për sot, panxari, pra panxar, qiqi, vu i kuq, këto edhe mishpule. Lushja ka ngrënë, po do t'jap një snack, hajtë. Nuk e kisha provuar asë njerë, grazë. Do një dhe tjetër? Jo, mërë ato më t'hollat, se një dy më dollun më të trasha edhe nuk jam bëraq. Do bëjmë eksperte, do shkoj do konkuroj atë shefin shqiptar. Seriali që pëndjekëm kohën e fundit është kjo këtu, Lucifer, Lucifer ka. Kështu si e kuptoni, programi ka Netflix në Chile, ne do shikemi nesër. Edhe mirë më njëz dita tjetër, pëpi kafe që kënë ti me e mora ginsengu. Që s'ka kafein, prisni. Tan tan, po flas me burin. Po sa romantikjere, ike nga shpia në orën 8, në orën 10 me rëguran telefonre. Qa kjo romancitetire? Jo, unë i kanë shpia në orën 7, jo... Eja... Nërën 8 dhe ishte mija, se të vjetë pje kafe dhe ti me bua. Si fillim, duat ju bëj pak flexing për lullet e mija që janë fantastike edhe posh kam lën lullin ti me kërësore. Kam lën karafilin tim posh të lipanave. Na ka lën Klajdi këtu valiqen. Unë mendoja që sot do ikte Klajdi. Ashtu më kishte thënë, edhe djemë darë më tha që jo, do rinë në shpi. Pa pastroj pak edhe këta, e. T'ja mësire dhe robat t'ja veni për vende. Se buri punon, i duhet t'ja bëj unë, është i vonë, s'kër nuk din t'a bëj vend. Kemi robat që janë për t'u larë. Halli, Rashidjem, Rashidjem. E qa do bëjmë sot? Do lajmë gjama që bëjmë pis nga shiu. So excited, yes. E dashura e Milës që po vrapon, shikojni, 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 të ka erdër e dasura të mi. Bukur, më dojqë. Bukur! Bukur! Edhe ti më duesh e tani. Por që kemi edhe ndritare në salonin që më nduat barova? Jo. Zit, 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 si kur s'ka rënë na i hershi. Hajde, hajde. Niko qirle ku am flik lushe. Pse ulesh tani? Mirë, në më doqën me u që ule. Dzampa, dzampa. Ta ha sura ti në bukur, ta ha fare, ta ha. Do i me luluse. Atërën, me qenë se në kujtovi Milo ujtin, të bëjmë edhe neve pak ujt. Do ju të regojete që popi unë këto kote fundit, që është detox. Marë një këshu qirëqi. Vini brenda sa ujtë të doni juve. Do marëm limon edhe ginger. Do e pastroj këshu gingerin nga jashtë, ta qeroj pak. Edhe do presim në copka. Klup, copka të gingerit brenda. Presim një fetë, kjo është edhe limon i malë. Nëjse, në base është edhe shumë biles. E do fillojmë i shikoni qanit dhe dve të ndara, do i ndajmë një nga një këto. Edhe për sëri, klup, do vija edhe lulli shtrytë dhe brenda, por nuk kam që i hengërëm të gjitha dje në dorë, kështu që do e le me kaq, do i mbyllë, e do i marrë me vete në dhomë që ta shofë, ta kemë gjithë kohën afer, ta shofë edhe ta pi. Thjesh, gingeri nuk e se e ndjetë shumë, si uj me limonesh, kaq. Pra ndaj mund të vini brenda, po të doni edhe mente, do e lem këto. Që, ta kemi afer. Sa jeta? O, buro. E? Na u... Doj që drita e banjës. E, nuk e kishë marrë edhe i tjetër? E, nuk besoj, kjo duhet i ishte vetëm. E, ku mund ta blesh? He. A tjetë e Comet, ku është McDonald. Muzika.
sa do lëmë fillovi shiu. Ju thashe në Instagram që dua të marrë një fshes me korrent të re. Dua të marrë këtë Dysonin këtu. Vënjë me dhjetën, është me reja me shtrenta, po ndimon shumë e qymet e kafshve, kështu që vendosa të marrë këtë. Jo sot, jo tani, po një herë tjetër. Grazie. Grazie a te. Të dal nga para, poson, nuk e idea s'po mundem, pero ka atë triangolon e bardhë me të kuqe. Supozoj që mundem. Që poso? Ishte plot, kishte njerëz edhe jashtë kancelës që po prisnin, ishte extra full. Vezëm këtu fleshin, të bëjmë punimet e shpis, mirë mirë, eksperti jam Daruna, s'më mbat me njeri. Po doni një ekspert të vit ju verë lamba në shpi, telefononi muaj, do të më shumë. Ta provojmë? Expert Lambash. Se keni ideje, sa më dulqe kjo dushi. Të bëjmë edhe një mask, se bëjmë që bëjmë dushin, bëjmë një mask tani. O, plak që... Bu! Trembët. Jo. Sexiness overload, yes, work it. Shkela ujnë e milos. Gjdo vlog do shikoni muaj që ndihë robe, në gjdo vlog do ankojmë. Për robat që do ndihë. Okej, okej. Ta heq këtë, këshilojnë që ta mbash këtë e tani që kalen maska, po ma nuk më pëlqen shumë. Preferoj të laj fytyrën edhe të ve kremrat e mija. Aty kam dere pantalonat që bleva dje që i lava. Edhe sepse janë lëkure nuk e kurosen, indej që të bjej gjithu i poshtë dhe të rinë sa më të drejtat të munden. Bleva këte e gjeta më në fund arriti një Itali, për kërkoja shumë kohesh nga dhe inki list, është vitamin B, C edhe E, është për të gjitha tipat e lëkurës, edhe është një hidratues, okej, okay? E përdor më gjës edhe dark. Kisha marrë këte multibiotik nga një ta markë, po kjo është me specializuar për aknet, ndërsa kjo është me thjeshta, edhe disha ta provoja edhe këtë, t'ju them të drejtën, 2-3 ditë kam që e përdor edhe më pëlqen shumë. Do vedhe krem djeli, po përdor këta nga Siren Picale, nga Purito. Edhe kremin e djelit e përdorëm çdo ditë jetës tonë, nuk e përdorëm vetëm në behar ose vetëm në plazhe, shumë ka bimin madhë, do më plake një para kuaj, do thoni që kam për vetës. Thava flokët shpet, edhe ditëm të marrëm një kafe. Cifra 5:30, edhe këtu në orën 6 mbyllin kafet. E morë me kafe. E shikoni që ditët e mija janë paka shumë një lloj. Sa që e mirë kafja. Edhe prandaj, ju them që nuk mundem të bëj dy video në javë, sepse gjërat janë të mbyllura, ja kafet mbyllen në orën 6, nuk ka restorante të hapura, nuk mund të ishte dalësh nga zona jote, prapë mirë që janë hapur pak dyqanet këta periudhë. E biles dyqanet, qendra tregtare janë të hapura vetëm javën, shtunet e diel janë të mbyllura. Kështu që kjo është arsyeja, sepse edhe unë kam shumë gjërat ju tregoj. Hella shameless, necklace on me decorated. All this got me feeling jaded. Hold up, I'll be waiting. Play a thing on my radar. Told me that I'm in a playlist. Flower bomb, she a lotus. I be thinking that I'm famous. Salami qërës? Premio për me. Premio për qërë? Me salamka. Njërës jepi një karot ka të zjera edhe kafshve tuaja që i bëjnë mirë. Filova të haje nuk ju tregova kriimin tim me verdura, domate, gjara, këshu, edhe shumë e letë. Shumë e shëndechme, edhe shumë e shishme. Të pëlqen? Shumë. E mirë kështë, të provoni.